ca nun plasa ca nivelit fada si spes ca nun bieshaet dhe ca 3 plasa për para kolore plus 3 ambiente laboratore dhe teknik akomodon 160 zonës dhe paron rezultatës 20 janar dhe të ka lobi fundit Palestra ishte një mrekulli që e pashëm në ndjes që në ishte një mrekulli. Dhe të një të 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 të
Από εγώ. Ευχαριστώ πολύ.